Në dallim nga partitë e mëdha, kulisat e kandidatëve për deputet për zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit hamendsohen, por nuk janë publikuar, forcat më të vogla politike kanë preferuar të prezantojnë disa nga figurat që do t'i përfaqësojnë në garë. Konkretisht, Nisma Thurje ka vendosur në krye të listës për qarkun Durrës mjekun e njohur urolog Artan Koni, I cili është I specializuar në transplantin e veshkave. Mjeku Artan Koni do të jetë kandidat për mandatin e deputetit në qytetin bregdetar të Durrësit. Ai ishte I pari që denoncoi abuzimet me tenderat dhe PPP-t që u dhanë në sektorin e shëndetësisë, dhe sidomos ai sterilizimit të pajisjeve mjekësore. Ky denoncim do të ishte edhe dosja e parë për gjyqtarët e SPAK, dosje e cila fle ende në sërtarët të plurosura të drejtësisë së re, por me zakonin e vjetër. Mos ndëshkueshmëria është dëmi më I madh që po u bëhet sot Shqipërisë dhe shqiptarëve. U shpreh kryetari I Nismës Thurje, Endrit Shabani, gjatë prezantimit në rrjetet sociale të kandidatit për deputet që do të kryesojë listën për qarkun Durrës. Kandidati për deputetin Nismës Thurje në qarkun e Durrësit kërkon votën e qytetarëve më 25 prill për të bërë më pas zëri I tyre në parlament, por edhe për të nisur një shpresë të re. Po kështu, Partia Bindja Demokratike ka prezantuar njërin prej kandidatëve për deputet në qarkun e Durrësit. Roel Simaku është I pari që prezantohet nga kjo forcë politike, e drejtuar nga Srit Patozi, e cila ka deklaruar se listat e kandidatëve do të jenë 100% të hapura, që do të thotë se pavarësisht renditjes në kuvend do të shkojnë vetëm kandidatët që mbledhin votat që duhen për të kaluar pragun elektoral. 35 vjeçari ka ndjekur studimet në Fakultetin e Edukimit, deka Psikologji-Sociologji në Universitetin Aleksandër Mojsiu. Po kështu, ka mbaruar edhe masterin shkencor në Fakultetin e Shkencave Politike dhe Juridike, deka Administrim Publik. Aktualisht, ai punon në një subjekt privat si administrator. Më herët ka qenë I angazhuar pranë Partisë Demokratike Durrës, por që nga viti 2019 është bërë pjesë e Bindjes Demokratike. Bindja Demokratike u krijua si parti pak përpara zgjedhjeve të 30 qershorit 2019, ndërsa Nisma dhe Thurje është prezantuar si parti në nëntor të vitit që lam pas.